Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e ka akuzuar të martën ambasadën e Shteteve Bashkuara të Amerikës në Sarajevo se ka shkaktuar krizën në Bosnjë-Hercegovinë, siku dhe prej kush shkruhet diku se prona është autoriteteve qendrore dhe jo entiteteve, shkroi Vučić në llogarinë vetë në Instagram. Me këtë referuat hit çështjes së majit të vitit mes së tre, kur SBA-ja deklaroi se pronat e Shtetit Bosnjë-Hercegovinës mund të zgjidhen me ligj shtetëror jo me ligj entiteti. Ai kërkoi nga partnerët amerikanë si quajtje ai të përgjigjen se si kanë ardhur në përfundim edhe në bazë të cilit tak se prona është e autoriteteve qendrore dhe jo entiteteve siç është shkruar në marrëveshjen e drejtonit. Vučić thoi se për këtë ndër tjera ata kanë marrë pjesë në shkaktimin e krizave në territorin e Bosnjë-Hercegovinës. Entiteti Bosnjë-Hercegovinës Republika Srpska është përpjekur vazhdimisht të zbatojë një ligj pronësie që synon transferimin e pronës shtetërore të Bosnjë-Republikës Srpska, pavarësisht se kjo është jo kushtetuese. Sipas vendimit gjykatës kushtetuese së Bosnjë-Hercegovina, prona shtetërore paraqet sendet luajtshme dhe paluajtshme që shërbejnë për ushtrimin e pushtetit dhe mund të përfshijnë etimin republike, lumej, male, pasuri natyrore, infrastrukturë, komunikacione e të tjerë.